Një ripërsëritje zgjedhjeve presidenciale të vitit 2020 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është tashmë e sigurt. Largimi nga gara republikane ish ambasadores amerikane në OKB, Nikki Haley, e bën Donald Trump kandidatin e vetëm të partisë së tij në presidencialet e nëntorit përballë Joe Biden. E diskutojmë tani me gazetaren e Zërit të Amerikës, Keida Kostreci. Keida, të përshëndes. Faleminderit që na dësjeni në këtë intervistë së bashku për të folur për zhvillimet më të fundit në partinë republikane dhe ndodhja më e fundit është ajo e tërheqjes nga gara të Nikki Haley. Si e ka argumentuar ajo? Pse është tërhequr? Deklarata e zonjës Haley në Charleston ishte fare e shkurtër. Ajo thjesht tha që është koha që të tërhiqem nga gara dhe nuk pendohem për pjesëmarrje në garë, por është e qartë se tërheqja e saj vjen pas fitores bindëse të zotit Trump në 14 nga 15 garat e djeshme. Edhe për para se zonja Haley të tërhiqe, zotit Trump kishte shumë më tepër mbështetje, por një gjë e tillë u bë dhe më e qartë me garën e djeshme që mbahet në aq shumë shtete të Shteteve të Bashkuara. Zonja Haley, megjithëse e uroi zotin Trump, nuk shprehu mbështetjen për të, duke thënë se ai duhet punoj për të fituar votat e të gjithëve. Pra, megjithëse ajo nuk foli shprehimisht për arsyet e tërheqjes, ishte i qartë konteksti në të cilin ajo e mori këtë vendim, Bruna. Dhe tashmë Donald Trump është kandidati i vetëm i republikanëve që me gjasë do të përballet me sfidantin e tij, presidentin aktual të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në zgjedhjet e 6 nëntorit. Joe Biden. Dhe sa, le temi, në total, në sa shtete është votuar deri më tani dhe sa priten të ketë të tjera? Dje vetëm u votuan në 16 shtete, janë bërë votime edhe në disa, mos gaboj, 5-6 shtete të tjera, kështu që të tjerat që do vinë më pas, garat e më passhme, nuk janë aq masive sa kjo e djeshme, mund t'jenë 2 ose 3 ose 1 vetëm, po për efektet praktike të kësaj gare, edhe me gjithse ka dhe garat të tjera, duket që, si që tha dhe ju, do të ketë një përsëritje të garës mes zotin Biden dhe zotit Trump, dhe në momentin kur partitë zyrtarisht mbështesin këta kandidat, atëherë është e qartë se ata do t'jenë që do të dalin para njëri tjetrit në nëntor. Si po komentohet kjo fitore e Donald Trump në primaret e republikanëve dhe sërish gara e tij me Joe Biden në nëntor? Po, në fakt, fitoria e zotit Trump dje ishte e pritshme ashtu dhe si edhe e zotit Biden, dhe si thuash, varet se këtë cilën pyet ose çfarë lexon për të parë se si po komentohet. Për republikanët, për bazën e tij të fortë në Partinë Republikane, kjo ishte e pashmangshme. Për analistët të tjerë dhe për demokratët është shqetësuese që ai do të jetë përsëri në garë, për disa nga analistët, dhe këta analistë vërejnë me shqetësim se kjo garë në nëntor do të bëhet në një ambient polarizuar, duke pasur parasysh se sa të mëdha janë përçarjet politike në Shtetet e Bashkuara. Demokratët dhe veçanërisht presidenti Biden po përpiqen që ta vënë theksin te kontrasti që ekziston me zotit Biden dhe zotit Trump, dhe vetë presidenti Biden ka theksuar vazhdimisht se një fitore e tij do të ishte e zotit Trump, do të ishte një kërcënim për demokracinë. Kështu që në varësi të grupimeve politike, përkatësisë politike, edhe opinionet kanë qenë të ndryshme. Ndërkohë që para disa muajsh nuk ishte sigurt nëse para se të fillonin debatet në brenda Partisë Republikane, nuk dihej me siguri se kush do të ishte kandidat, duke qenë se zoti Trump ka fituar në garat, në pothuajse të gjitha garat në shtete, tani ajo që dukej e pa qartë para disa muajsh duket e pashmangshme, si thuash, në kuptimin e kandidaturës. Ku e ka përqendruar kryesisht Donald Trump fushatën e tij? Pra le të themi, cila është kauza e tij kryesore që në një farë mënyre po përpiqet t'i bindë republikanët që t'i japin votën dhe që po e arrin? Çfarë i ka bindur sërish republikanët, Keida?
Po mund të thuhet se duke pasur parasysh temperamentin e veçantë të zotit Trump dhe stilin e tij të veçantë, mënyrën e komunikimit, kjo ka qenë një fitore po aq stilit të tij, mënyrës se si bën politik, sa edhe e tezave që mund të ketë hedhur apo çështjeve të cilat ai thotë se mund t'i jap përgjigje më mirë se sa zoti Biden. Dhe duket që formula e tij ka pasur sukses sepse për republikanët duket se ata e duan këtë lloj stili që mendojnë se mund ta bëjë më të mundur për një kandidat republikan të fitojë ndaj zotit Trump, pra një goditje e pakursyer, një kontroll i Partisë Republikane në kuptimin e mbështetjes me dorë të hekurt dhe kanë tërhequr tezat e tij për shembull si fakti që unë do ta përmirësoj ekonominë më mirë se sa zoti Biden. Për çështjen e migracionit, duke i paraqitur gjendjen në jugun mes Shteteve të Bashkuara dhe Texasit si të rrezikshme, duke i paraqitur emigrantët si kriminal, pra është një çështje oratorie, po aq sa është dhe një çështje temash, të cilat ai po i paraqet para republikanëve, por deri tani gara ka qenë brenda Partisë Republikane dhe ai ka një rol komandues aty. Tani do të shikojmë se sa tërheqëse do të jetë një gjë e tillë për elektoratin në përgjithësi, që është diçka tjetër, sepse janë parashikimet Keida. Ndoshta është herët ende vazhdon si gara brenda republikanëve, le të themi, është ende të flasim tani që në fillim të marsit për zgjedhjet e nëntorit. Megjithatë, çfarë thon parashikimet për kreun e ri të shtëpisë së bardhë, kush mund të jetë ai, a mund të fitojë sërish Donald Trump apo do të mbetë Joe Biden? Duhet të them fillimisht se për publikun amerikan në përgjithësi, pa ndarë në via partijake, publikun përgjithësi është, si thua, ka rezerva për të dy kandidatët. Nuk mendon se të dy kandidatët janë më të mirët që mund të ishin, duke marë publikun votuesin amerikan, jo të ndarë si pas partive. Disa sondazhet fundit që janë bërë gjatë fundjavës së kaluar, e nxjerrin zotin Trump me disa pik mbi zotin Biden, me gjithë shumë herët, kjo mund të ndryshoj, në të kaluarën ka pasur sondazhe që kanë nxjerrë zotin Biden mbi zotin Trump. Si që mund të mbajmën disa nga shqetësimet kryesore për zotin Biden, është nivelli energjisë dhe mosha e ti, që me gjithë dhe zotit Trump ka një moshë të ngjashme, duket se vëmendja është përqendruar më tepër tek presidenti Biden, dhe kjo është një çështje perceptimi nga zgjedhësit. Pra, tani për tani duket se elektorati është i ndarë, dhe do të përcaktohet nga ata që janë, si thua, të pavendosurit se si do të vazhdoj mëtej. Një faktor tjetër tani është me tërheqjen e zonjës Haley, që ishte pritshme. Presidenti Biden nuk priti, po më njëherë i bëri thirrje atyre të moderuarve në Partinë Republikane që kishin shprehur mbështetjen për zonjën Haley, që të mbështesin zotin Biden dhe jo zotin Trump. Dhe nuk dihet ende se kujt do t'i shkoj ky grup, apo sa besnik ishin ato ndaj asaj që ofronte zonja Haley, moderimit, rrugës së mesme, për të përcaktuar nëse do të votonin për republikanin e partisë të tyre, apo do të kalonin tek kampi tjetër duke pasur parasysh retorikën e zotin Trump dhe çfarë paraqet kandidatura e tij. Edhe një pyetje fundit, Keida, duke patur parasysh realitetin aktual, pra këtu e kam fjalën ekonominë amerikane, sfidat e ekonomisë amerikane sot, zhvillimet të ndërkombëtare, pra geopolitika, çfarë do të thot në të rësi rikthimi i Donald Trump në kryet të shtëpisë së bardhë? Si perceptohet, si vlerësohet ai? Po ka shumë nga ata që sidomos republikanët që besojnë që zoti Trump do të ishte më i mirë për ekonominë se sa zoti Biden. Dhe në fakt ndodhi diçka interesante që megjithëse muajt e fundit shifrat ekonomike në nivelin makro janë përmirësuar, vendet e punës janë rritur dhe zoti Biden po bën fushat pikrisht duke paraqitur këtë vizion që ai thotë se është përmirësuar gjatë presidencës ti. Kjo nuk është materializuar nuk po shihet tek sjelljet e publikut amerikan, të cilët me sa duket akoma nuk po i shohin frytet e përmirësimit të kësaj ekonomie, që zoti Trump thotë se do ta trajtonte më mirë. Një faktor është këtu që në përgjithësi, kur dikush nuk është në
shtëpinë e bardhë dhe kam më të kollajshme që të bëj vërejtje dhe të thotë që unë do ta kisha menaxhuar situatën më mirë. Për sa i takon politikës jashtme, këtu në Shtetet e Bashkuara publiku është më shumë i përqendruar tek politika e brendshme dhe tek shqetësimet e tyre. Po, natyrisht, si që dini ju, ka shqetësime në Evropë dhe jashtë vëndit për stilin e Zotit Trump, për ato që a i ka thënë për NATO-n, që nuk do t'i mbështesë të antarët e saj. Pra, perceptimi jashtë Shteteve të Bashkuara mund tjetë se ata janë më të shqetësuar për një kandidaturë, për një fitore të Zotit Trump, se sa të Zotit Biden. Një nga arsyet kryesore është se sigurisht që aleatët duan të shikojnë një parashikueshmëri të ecurisë së politikës. Për sa i takon çështjes ndoshta më të nxehtë, çështje një nga çështjet më të nxehta të politikës jashtme, siç është ajo e lindjes së mesme, ajo është reflektuar dhe mund të reflektohet dhe më tej edhe në politikën e brendshme të Shteteve të Bashkuara, duke pasur parasysh se për shembull votuesi arabo-amerikan në Michigan, ku ato përbëjnë një grup të madh, mund të zgjedhit të mos ta mbështesi zotin Biden prej pak najsisë që të mënyrës se si po e trajton konfliktin në Gazë. Kështu që pak e tërthort si ndikim, por në këtë mënyrë, si thuash, mund të themi që ka një lloj gërshëtimi të politikës jashtme dhe të politikës brendshme amerikane dhe si e perceptojnë amerikanët sot atë. Këtë të falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit, Bruna.